teatri foni me pushime në Dubai me djalin Mysterious. Teatri foni ka udhëtuar së fundmi drejt Dubajit. Lajmin e ka bërë të ditur vetë ajo me anë të postimeve të shumta në rrjetet sociale. E dini kush po e shoqëron Tea në këtë udhëtim? Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Miku i saj, Geralti, ish konkurentja ka publikuar video pranë tij në Instastory duke bërë që aludimet e ndjekësve të lindin sërish. Ajo ka ndarë një video nga dhoma e gjumit me Geraltin. Kujtojmë se pak kohë më parë në rjet u tha se Tea ka nisur një lidhje me djalin në fjalë, por ajo e mohoi duke thënë se Geralti është mik i saj i vjetër. Për gjatë kohëve të fundit, dyshja janë shfaqur kudo bashkë, duke bërë të gjithë të dyshojmë për diçka më tepër.